Nesër me datë 20 tetor 2022, ora 11 do të zhvillohet protest kombëtare në formën e bojkotit total. Pedagogët do të vijojnë protestën, madje pas reagimit që morën nga kryeministri, kërkojnë edhe që pedagogët e rrethëve tash vendosin protestën e tyre në Tiranë, ndërsa presin edhe mbështetje nga studentët e tyre. Para godinës së korpusit qendror të Universitetit Politeknik, pra aktualisht ku jemi, ku do të marrin pjesë të gjitha universitetet publike në rang kombëtar. Ftojmë gjithashtu edhe studentët që të japin mbështetje me prezencën e tyre. Reagimi të kryeministrit për veting në radhët e pedagogëve duket se nuk e druhen. Nuk i tutemi fjalëve të kryeministrit. Kryeministri të mbaj premtimet e tij të 8 viteve më parë që të ishte 5% në GDP financimi për arsimin. Kryeministri të shohë qartazi ku është sot arsimi i financuar në Komunitetin Europian. Nxjerrja e procesit vetingut në këtë moment tregon një frym shantazhi të kryeministrit ndaj sidomos drejtuesve të institucioneve të arsimit të lartë publik dhe është komplet e pabesueshme kjo ide e tij në këtë moment. Ka pas mundësi 9 vjet qeverisë deri tani, ka pas mundësi mbas greve studentëve që të bëjë një transparencë të drejtuesve dhe institucioneve të arsimit të lartë publik sa i përket kësaj çështje vetingut. Ndërsa e konsideruan reagimin e kryeministit Rama si shantazh, pedagogët treguan se një formë tjetër po shantazhi ka nisur edhe nga ambientet e vetë universiteteve, ndonse ka dekan dhe rektor që mbështesin protestën. Askush nuk mund të pengohet në pjesëmarrje apo mos pjesëmarrje në grevë të ligjshme apo në protestë. Edhe diçka tjetër, dje kryeministri nuk shantazhoi vetëm pedagogët, por edhe rektorët dhe dekanët me atë elementin e vetingut, sepse kryeministri duhet i bëj takime për të dhënë llogari dhe jo t'i kërkojë rektorëve që mezi po mbajnë në tërësi universitetet me financimet kaq të vogla dhe të reduktuara. Kryeministri Rama i bëri thirrje që të deklaroj piramidën e pagave, se është shumë e rëndësishme dhe aty do marrin vesh gjithë populli shqiptar se ku janë pagat e profesoratit, e stafin ndihmës akademik edhe gjithë administratës në universitetet publike. Kërkesës për rritje të pagës dhe përgjigjes së kreut të qeverisë me 7% ata kanë vendosur të përgjigjen me protestë duke mos pranuar këtë zgjidhje. Profesoratit dhe gjithë tjerë deklarojnë pranë tatimeve të gjitha të ardhurat dhe mos kiroj të mënaj që profesorati këtu është i pasur, po profesorati është shumë i varfër dhe është një shtres, nga shtres e mesme është këthyre një shtres i varfër aktualisht. Edhe diçka 7% që i akorduar nga qeveria është shumë e qartë, është që është një kockë, sepse normalisht inflacioni është 11-12% dhe nuk quhet shtim page, është indeksim. Ndërkohë në rrethe situata mbetet e njëjtë, ditën e tretë të protestave që ndonse nuk ka kundërshtime për peticionin, ka gjithsesi pedagog që nuk e kanë bojkotuar mësimin.